Përmendja e bashkimit të Kosovës e Shqipëris nga presidenti i Kosovës Hashim Thaci dhe Kryeministri Shqiptar Edi Rama, nëziti reagimin e bashkimit evropian. Êshtë komisioneri për zgjere Mjanez Han, a i që shqecimin e ti me këto deklarata e ndau me zëvën së e servis, Ivica Dacic, gjatë një pritje që i organizaj në Bruxelles. Dua të shprej dëshprimin tem, ma gjedhe zëmërimin me deklaratat e disa liderve në rajon, Mesazhet e tilla mund të kuptohen si përzierje në punët e branhme të vendeve të tjera dhe kanë përsynem ndryshimin e kufive, që nuk është e pranueshme. Por ky çendrimi i hanit provokoi reagime të reja të presidentit Saqi. Ky për më pak se 24 orë bëri dy postime në Facebook ku komisionerit evropian Fatkeqësisht, një deklarat e tila një komisioneri të bashkimit evropian dëshmon saktësisht atë që e kam thënë shumë herë deri më tash, se bashkimi evropian ka munges të lidershipi dhe vizionit për konkretizimin e perspektives evropiane për Kosovën. Kështu tha që shkrej të hënë në mbrëma, deri sa një dit me pas, shkrej se beja me naivitetin e sajtë e zakonshëm në raport me Kosovën, po bje preje propagandës e servisë. Nuk është rastësi që sjellje dhe deklaratat e dysa zyrtarëve të Bashkimit Evropian përputhen me ato të zyrtarëve të Serbisë, kur i referohen Kosovës. Unë nuk pres për i Serbisë të heqë dorë nga ëndrat e saj për përpjekje të sërishme për rikthimin e Kosovës në ndërgjimin e saj, edhe pse e din që kjo është e pamundur. Mirpo, pres nga Bashkimi Evropian që ta trajtojë Kosovën si shtet të pavarur e sovran dhe të mos manipulohet kaq lehtë nga Serbia. Kosova është vendi vetëm në Balkan që Beja nuk ja ka hequr vizat. Bile zyrtar të kësajt e fundit edhe të martën konfirmuan se ratifikimi i marveshtës e demarkacionit të këvirit ndërmet Kosovës e Malit e Zi mbetet kusht për liberalizim.